Thumana është zona e parë nga 26 të tilla ku ka nisur ndërtimi i qytezës së re për banorët e prekur nga tërmeti i 26 nëntorit. Në këtë qytezë të re do të ndërtohet gjithçka nga e para, ku do të përfshihen gjithsej 806 banesa individuale dhe 7981 banesa kolektive, jo më të larta se 4 kate. Banesat do t'jenë të 3 tipologjive, një plusi me 60.1 m2 për familje me 1 ose 2 anëtarë, 2 plusi me 78.2 m2 për familje me 3-4 anëtarë dhe 98.3 m2 është për familjet për mbi 4 anëtarë dhe nuk do t'jenë më shumë se 4 kate. Të gjitha këto banesa do të kenë përreth verandë dhe kopsht. Shtëpi do të jenë pranë njëra tjetrës për një jetesë në komunitet. Plake fort betoni, strukturë çeliku, muret e shtëpisë dhe një tjetër strukturë e lehtë për të përballuar erat dhe do të jetë rezistente për tërmete deri në 9 ballë. Katër janë karakteristikat e këtyre banesave. Së para do të jenë të riciklueshme deri në masën 90%, së dyti përballimi i erës deri në 110 km/h, që është karakteristike e kësaj zone. Kursim energjie deri në masën 15.000 lekë në vit. Sipas projektit do ndërtohen sipas Eurocode 8, kanë një gjatësi dhe garanci 70 vite. Një qendër e re që do të ketë të gjitha shërbimet duke filluar nga qendra administrative komunitare, do të jenë të mbledhura në hyrjen reale të qytetit. Një pjesë jo pak e rëndësishme është dhe fasada e këtyre banesave, veçanërisht e atyre kolektive që do të jenë në disa ngjyra kryesore, si portokalli, blu, e gjelbërt, jeshile, grisi dhe kafe. Në vjeshtën e vitit 2021 parashikohet që nga ata të cilët u prekën nga tërmeti në Thuman të rikthehen të gjithë në shtëpi të reja. Ndërkohë është gati shkolla e re. Simbolika e cisternës që do të ngrihet, një cisternë që ka si pikë referimi për të orientuar drejt lagjes së Thumanës, tashmë të shembur. Për këtë arsye ajo cisternë do të ringrihet sërish, rreth së cilës do të ketë një shesh ku fëmijët do të luajnë e të moshuarit do të pushojnë. Do të shërbejë si një simbol i së shkuarës që nuk duhet harruar, por që do të ndihmojë për të vlerësuar të tashmen. Ju ftoj të ndiqni pamjet pa koment.
Googla.al